në Londër do të jemi në këtë moment me doktor Lajdon Shapo që është specialist i shëndetit publik atje, duke e falendëruar për kohën. Mirëmëngjes doktor. Mirëmëngjes. Faleminderit shumë për prezencën tuaj në program. Kënaqësi. Kënaqësi. Tani, pyetja e parë që të lind vetvetiu është se si është gjendja në Angli aktualisht nga koronavirus. Po ju jap një panoramë të shkurtër të situatës këtu. Të lutem. Padyshim që kurba epidemike është në ngritje. Rastet janë shtuar. Vetëm po të krahasojmë 5-6 ditë përpara, datën 20 mars të marrim, kishte 4000 raste, sot numërohen rreth 9640 raste. Niveli i vdekshmërisë gjithashtu ka hyrë nga 2.6-2.7 në 4.8, numërohen rreth 466 fatalitete sot. Ajo që të bën përshtypje është që brenda një periudhe të shkurtër kohore ka patur një rritje jo eksponenciale, por një rritje të dukshme të rasteve të infektuara, por në të njëjtën kohë në dy ditët e fundit ose më sakt në 24 orësh në fundit ka një rënje të vdekshmërisë, çka tregon që masat e forta të marra këto dy javë të fundit, ku dolëm nga containment phase, faza e mbrojtjes dhe mbajtjes larg të virusit në fazën e shtyrjes së saj dhe tashti me masa të përforcuara, kanë filluar ndoshta të japin shenja. Në rang Europe ka vende që janë më keq se ne. Flamurin e ka marrë Spanja në dorë, kam përshtypjen që numri i rasteve është shtuar ndjeshëm atje, është i njëjti fenomen që u pa edhe në Itali. Kaq mund të them për ecurinë momentale të kurbës angleze. E kuptoj, ju thatë që ka filluar masa të cilat janë marrë nga qeveria britanike për të dhënë efekt. Në fakt, Boris Johnson u kritikua për vonesën e marrjes së masave, ashtu siç bëri pjesa më e madhe e Europës. Të gjithë liderat europian kritikohen në një kohë të tillë krize eksponenciale. Sepse këtu bëhet fjalë për jetë njerëzish, këtu bëhet fjalë për grupe vulnerabël, njerëz mbi të 65-at me probleme shëndetësore, probleme me imunitet të ulët e të tjerë e të tjerë. Të gjithë kanë problemet e tyre për sa i përket kapacitetit hospitalor, të shtretërve, të trajtimeve, gjithashtu dhe të testimeve të cilat nuk janë të lira. Pra në këtë kontekst, Boris ka pas grupin e tij të fortë të ekspertëve, por ka pas dhe oponentës, qoftë kjo e brendshme nga shkencëtarët e brendshëm, qoftë kjo e jashtme, të cilët mendojnë që masa më të forta duheshin marrë. Kam përshtypjen që këtu masat janë marrë të përshkallëzuara. Në fillimin epidemik, rastet e para datojnë fillim shkurti, u morën ato masa që duhet merreshin për atë periudhë. Më pas u mendua rreth imunitetit të tufës dhe lejimit të qarkullimit të virusit në shtresat e shëndetshme të popullsisë, u pa që kjo nuk funksionon, masa shumë më të forta erdhën më pas, derisa jemi një hap larg shtetërrethimit në një farë mënyre, të cilën po aplikon Franca prej pak ditësh. Ajo ka futur njerëzit brenda një shtetërrethimi 15 ditor, ku askush nuk del dot për jashtë pa leje qarkullimi dhe ha gjob prej 135 eurosh në mos gaboj, në rast se nuk prezanton një fletë të tillë. Praktikisht siç po ndodh edhe këtu në Shqipëri. Okej, dua të di nëse ka ndryshuar organizimi i sistemit shëndetësor britanik që pas fillimit të koronavirusit, domethënë si funksionon tani, është njësoj apo është bërë pak më hermetik? Majsa di unë tashmë është futur shumë edhe konsultimi online me pacientët, se mos të harrojmë ka edhe pacientët të cilët nuk kanë shqetësime nga koronavirusi, kanë probleme të tjera. Absolutisht. Kjo është pyetje shumë e drejtë. Këtu bëhet fjalë për një përzierje të gripit stinor me simptoma e Covidit e të tjerë të tjerë. Njerëzit janë adresuar që të futen në shtëpi dhe të izolohen në momentet e para që kanë një kohë të vazhdueshme ose një temperaturë 37.8 e lartë dhe në moment që kjo agravohet, vetëm atëherë marrë në telefon një numër të caktuar 111 për të diskutuar simptomat dhe për të trajtuar më tej. Sa për dieni, masat janë marrë të jashtëzakonshme, kapacitetet spitalore janë në rritje, një spital i ri po ndërtohet diku në Belfast, pa dyshim që një nga masat që është marrë është numri në rritje i ventilatorëve për të furnizuar intensive care në rastin
kur duhet, pra të gjitha masat së bashku janë marrë. Një mas tjetër shumë interesante që po merret është, përveç studimit të trajtimeve përkatëse që kanë dalë tashi, është ajo që thatë ju, diskutimet që bëhen të gjitha online. Unë për veten time këtu, si specialist i shtetit publik, kam mbi një javë që jam edhe punoj nga shtëpia. Kjo është e detyrueshme për të gjithë ata që kanë mundësi të punojnë nga shtëpia. Por ajo që do të theksoja është një test i ri antigen, antikorp, i cili do të dalë së shpejti në treg dhe do ju vihet në dispozicion të gjithë atyre që sapo janë prekur ose janë prekur për të parë çfarë imuniteti është lënë pas kalimit të Covidit. Kjo do na jepte shumë për të ditur dhe në bashkëveprim dhe bashkërendim me testet normale që bëhen, do na japë një panoramik të qartë ku jemi, kush është infektuar, kush është mirë, kush mund të kthehet në linjën e parë të frontit apo në linjën e punës. Pra, sepse këto janë val-val, nuk mund të mbahet e shtrënguar situata për një kohë pa fund. Kjo duhet kuptuar. E kuptoj. Kam përshtypjen njëtat këshilla, si që po jepen edhe në gjithë pjesën tjetër të Europës dhe të botës, po jepen edhe në Angli, për anglezët, pra, të lajmëduar distancimi social, gjërat të këtila, disinfektimi, apo jo? Pa diskutim. Okay. Bile masat e fundit janë të forta fare, rekomandojnë të dalin jo më shumë se dy veta njerë në ditë për aktivitet fizik, të mos dilet fare dhe të dilet të minimizohet dalja për të blerë sendet më të nevojshme, për ushqim dhe tjera, të mos kontaktohet me mjekun e familjes, por të pritet dersa të merret numri telefonik i caktuar dhe distancimin mbi 2 metra dhe mos shkuarja në shtëpitë të tjerëve pa vend. Domthonë të gjitha këto janë, siç e thash, vetëm një dy hapa larg bllokimit total. Bllokimi total, e kuptoj. Doktor, në diënin tuaj, a ka shqiptar të infektuar në Angli nga koronavirus, për të mos thënë pastaj ata që kanë humbur jetën, pra mos ka ndonjë shqiptar? Të dhëna të tilla nuk i disponoj, pa dyshim që këto të dhëna ruhen në databasin nacional. Kam përshtypjen që, si që thamë, shtresat më të prekura janë ato që janë socialisht aktive. Dhe ne shqiptarët jemi goxha. Me gjithë masat e mara dalin, shkojnë për të pirë nga një diçka, tashti këto janë mbyllur, që të premten e kaluar. Nuk mund të them se çfarë po ndodh konkretisht dhe çfarë numra shka. Gjithë kemi 466 fatalitete. Okej, e kuptoj. Mirë, ju si specialist i shëndetit publik edhe sigurisht eksperienca juaj në Londër normalisht është jashtëzakonisht shumë e vyer. Si shikoni masat që janë marrë në Shqipëri? Dua një këmbëvështrim tuaj. Masat në Shqipëri më duken shumë të drejta, sepse janë masa të marra në princip duke ditur nevojat e vendit, duke ditur resurset, burimet kombëtare, duke ditur sa shumë teste kanë dispozicion, kush i bën këto, si bëhen dhe sa shtretër kemi. Jo para pak ditësh isha në një emision tjetër diku, ku doktor Pipero, të cilin respektoj, është në vijën e parë të frontit, pikërisht përmendi kapacitetet e ulurta dhe gjithçka që ata bëjnë me mishë me shpirt për të përballuar pikërisht djegjen e linjës së parë të frontit, e cila po ndodhi dhe krijon pasoja të padiskutueshme pastaj të rënda për të tjerët. Them që masat e marra janë të domosdoshme, por ato duhen mbajtur. Shikoj her pas here në YouTube që dilet, ca me maska, ca pa maska, nuk mbahet distanca, shkohet në përradhra, do më dhe vazhdojnë akoma, ka një farë tundimi, dhe ky është normal, sepse jeta njërzore është bërë tjilë që të ketë komponent social të fort, nuk është bërë që të mbyllet. Por, duhet marrë mësime nga varianti kinesë, ku njerëzit janë të bindur, ruajnë maskat, ruajnë distancat dhe e prunë kurbën poshtë. Kjo është shumë e rëndësishme. Absolutisht. Po, numrat të cilët janë në Shqipëri si i shikonit, të më thonë në rastin e pandemisë, ne kemi të vogla. Janë të vogla në krasim. Numrat janë të vogla, sot sa po isha në korent me dashboardin e John Hopkinsit, i cili më tregon qartë që Shqipëria me 126 raste dhe 5 fatalitete, ndoshta ky është numri i djeshëm, është aty ke 3.4%, Por, ajo që duhet të them është kjo. Po. Kjo është situata vizive, maja e icebergut. Ne nuk shikojmë atë që ka ndodhur poshtë. Të gjitha këto numra duhen shumëzuar me 10,
15 për të parë sa të infektuar kemi. Sa teste kemi në dispozicion dhe kujt ja bëjmë këto teste, këtë e di task force atje, duhet pa tjetër të paktën që linja e parë e frontit, ata që janë më në risk, të testohet dhe të bëhet një farë gjurmimi rasti, sepse harta e Shqipërisë ka hikur nga Tirana dhe po përhapet dhe kuqaloset e gjitha. Në momentin që kjo bëhet e gjitha e kuqe, pra me raste, aty fillon dhe numërimi i asaj kurbës post-italiane, që të dim se që të ndodhi në 2-3 javët në vijim. Me që përmendë 2-3 javët në vijim, si e parashikoni ju, kur mendoni që mund të jetë, le ta quajmë, mund të filloj të zbehet kjo pandemi? Nuk po them të zhduket se nuk dihet, po të paktën të ketë një rënje. Do të perifrazoja, nuk të vë asnjë faj, do të perifrazoja ndryshe rënje e valës parë. Okay. Kjo është rënje e valës parë, pritet që në rast se Italia ka filluar të uli kurbën e saj, po, disi, Shqipëria ndjek me 2-3 javë, 3 javë të themi, diferencë kohore, po, Londra është 2 javë më pas, do më dhe në rast se këto ulje fillojnë dhe ndihen, bëhen signifikante, që në kupton kjo? Në kupton që jo ulje e fuqishme e rasteve, po ulje e vdekshmëris, shpresojmë që kjo valje parë nga prilli, mesi, fundi, ndoshta, të ketë një rënje. Të jetë më e relaksuar, po. Ti thua valja e parë, sepse pritet, si që thua gjithmonë, një valje dytë në vjesht. Kanë filluar raste për sëri në Wuhan. E vërtet. Qka të regon që ky është një muhabeti gjatë, që nuk do mbaroj me kaqë, dhe unë shpresoj shumë që këto testet antigen, trajtimet që presidenti Trump dhe qeveria atje po ndjekin, me hidroksiklorokin dhe azitromicin, tocilizumabi që filloj në Itali, po që duhet marri licensimin, dhe vaksina që është më rëndësishmja, që testet kanë filluar po do një vit të dalin në treg, këto janë ato armë të cilat unë do doja të kisha për të dal nga bunkeri COVID-19. Çdo gjë tjetër që ndron ke izolimi social, ke kujdesi maksimal dhe ke masat që OBSH-ja i ka bërë të qarta. Okej. Doktor, faleminderit shumë për prezencën tuaj në program.